Ky që po ndiqni në pamje nuk është tualet publik, por plazhi i zonës së shkëmbit të Kavajës dhe kanalizimi që sjell ujërat e zeza direkt në det dhe konspirohet nga zbatica e zakonshme. Pavarësisht alarmit dhe shqetësimit të përsëritur për ndotjen e detit Adriatik, subjekte të pa identifikuara nga denoncuesi i këtij realiteti në Ora News dhe me sa duket të pa identifikuar edhe nga autoritetet përgjegjëse, e kanë kthyer detin në vendderdhjen e ujërave të zeza. Me mira pushues në ditë lahen dhe frekuentojnë plazhin e zonës së shkëmbit të Kavajës, që nuk është i vetmi i ndotur. Frika më e madhe lidhet me rrezikimin e shëndetit. Tu lahen njerëzit dhe ai pislliku është i pafundëm këtu dhe nuk është vetëm ajo, këtu ka disa rreshtje. Ndoshta tani nuk duken se është verë, po tubacionet janë deri ke mesi dhe kur vjen dimri, duken që është përthejnë rranën. Fëmija smuret aty, se aty lahe. Pra është gjëja më negative që unë shofë këtu. Pambarësi se është folë, njerëzit janë të pa... Një pjesë janë të pa informuar, një pjesë i duket normale. Po për mu së është fare normale. Co është normale këtë vjen janë këtë? Njërëve gjitha shakimin e banjëve, unë vinë nga Italia, vinë me gjithë familjen, edhe në qofë si të kalonë i ndarë mës orës 9-9 dhe gjysë, të është bon shërkimi i banjëve. Komplet ke zonë këtu. Është shumë, nuk është e pranushme ke zonë këtu. Ushqimi në këtë kohë që shikojmë ato ujet e zezatin, nuk i dhe në detë. Merën, bëhen depozita, bëhen terat, ka stilin për vete, po nuk dalin në detë. Edhe pse u fol për investim të rehabilitimit të kanalizimeve të ujërave të zeza, biznese dhe subjekte të papërgjegjshme vijojnë të kryejnë një krim ndaj mjedisit dhe pushuesve vendase të huaj që frekuentojnë plazhin. Po tash njerëzit e papërgjegjshëm ujërat e zeza i hedhin det. Mirë po, tu sa e di, une momentalisht ujërat e zeza nuk ka, sepse janë bërë tubacione të ujërat që ato të shkarkohen si në ulash ku ta di unë ku shkojnë, që ujërat e zeza nuk ka. Ndërsa njerëzit të cilët janë papërgjegjshëm, për ata duhet vetëm shtetja po njerëz shëgëritarë të merën me ata njerëz t'i pusin gjobla dhe mos t'i bojnë të gjana, sepse kjo është një bukuri që me të vërtet nuk e ka askush në Evropë. Ka disa gropa septike këtu dhe është gjë më absurde në një kohë kur janë gjitha pusetat, me një investim shumë të vogël, njerëzit mund t'i fusin këtë gropat. Sigur të mos mjafton të fakti që era e keqe dhe ujrat e zeza janë bashkë pushues me turistët në këto ditë gushti, banorët janë të dëshpëruar për rënje në vesh të shurdur të ankesave të tyre. Të kontaktuar në përmjet telefoni, drejtuesit e agjensisë rajonale të mjedisit në Durrës, thanë se nuk ishin në dijeni të këti fenomeni, por pas këti denuncimi do të inspektojnë zonën për të marrë edhe masa ndaj abuzuesve.